30 pasa euro kushton nata për 4 persona një dhomë. Na vetë sa e lirum dhomën, do me thonë. Qito kum flajtëne, qito visare, qysh po e shë kërejt pajisjet e nevojshme. Gjigyma, keni? Po. Njerëz jemi në Spile te hotel Jaho, hoteli, kësore Kapevesk, hoteli ku e kena kalu më ram natën, bashk me Viskin edhe me Beratin, e që është i natyrës ndryshe prej cilave i kena prezentu deri tash, shumë ma modest dhe ma i lirë. Përshëndetje, si e? Ju faleminderit. A je mirë? Ju faleminderit. Ju jeni pronari, a? Po. Si quheni? Sybi Jaho. Sybi Jaho. Jaho, po. Hoteli sa dhoma i ka? Hoteli ka 21 dhoma. Cili është çmimi standard? Çmimi standard për në vajden që i korrik gusht, për korrikun e me 35 euro, nata për dhomë 2, 3 dhe 4 persona, nërsa për gushtit 25 euro nata për 2, 3 dhe 4 persona në dhomë, sepse në dhomë, çdo dhomë ka një krevat dopje, 2 tekje, që i ka gjitha kushtet për një familje. Okay. Dhe këtu nuk bëhet fjalë për një person, dhe një person sa kushton, për një dhomë kushton për 4 okay. persona, 35 euro korriku. Wow, okay. Që shpeshen e njerës tepër, tepër lirë, për 4 persona, 35 euro dhoma. A kishëm shku me vizitu në i dhoma? E kishë pas problem? Pa tjetër, një që pa, e keni... Që so e keni këtë hotel, zotni? Është viti 7 në punë. Okay. Mirë po mu më ka manager of life, fatkeqësisht më vdiq nga korona. Dhe u detyruam, kemi lënë punën andaje dhe po vi vetë. Gruaja, fëmijët, unë i kam në Itali, se jetojmë në Itali, okay. kemi investuar këtu, por për ambientin si që shikoni, kemi problem vetëm rrugën. Vetëm rrugën. Nga xhamia deri këtu janë 500 metra, një krau im nuk e realizon dot. Po shkojmë te dhoma ku kemi qenë ne vesk për shkak se ko kanë krejt dhoma të rezervume, se cila ku ka zonë. Kështu që dhoma që shpëshinin që gjendje na vetë sa e lirum dhoma, do me thonë. Kështu që kjo është dhoma ku kena flajt na edhe e cila ju servohet juve që dëni me vizitu hotel Jahën ose specifikisht Spilen për pushime, një shtrat dopjo që të kum flajtëne, që të visare, është edhe një televizor që të visarë. Knej, balkoni, kogja modest, kogja i rehatshëm, me qëtë pamja është. Tualeti pra, qëto, visk. Për krejt juve që dëni me shku, me pushime, pak ma ekonomike, pak ma modeste, ja u rekomandoj fuqishëm Hotel Jahën në Spile, ku 35 euro kushton nata për 4 persona një dhomë. Nuk përfshihen, do me thonë, pako tjera, mëngjesi, drejka, dorka, si të qoftë vetëm fjetja. E gjithë që është prapë, këgja e lirë, po besaj. Hotel Jahën, e pas ka dhe një ambient për falje, edhe parking pas ka. Poshtë sa tush. Kuzhina është e përbashkët, a? Përbashkët, po. Kjo është ambient i faljes. Okej. Okay. Hapsirë ku besimtarët muin me i kry ritualet e tyre fetare. Që kjo, që to, kë ka hapsirë, do me thonë ku mëni me shërby si këndë për me hongër, me ushqy, me ushqimin që jo mëni me përgatit vetë në kuzhinë njerës. Që kjo është kuzhina, edhe këto paska tavolina me bollak, i paska qysh po e shë krejt pajisjet e nevojshme të gatimet, paska edhe pjata. Jo, mu janë të gjitha ime. Të gjitha enët, ja, ko kanë këto, do me thëmë s'kini nevoj me morë enë me veti njerës. Janë këto gjigyma, kini? Po. Edhe gjigyma? Po, po, po. Ku janë gjigymat, a i këshyrëm? Pas ka dhe gjigymat qajet. E
jo, i sjell i vet ato. A, i sjell e në pode. I sjell i vet klientë, se e nga të rovë. Po, ma mur me një. Që të e pas kam po ashtu një hapsirë të parkingut, sa dush kire, po në dzeka. Fantastik, do me thonë. Definitivisht, po më pëlqen shumë. Që që shdoko, që ripallë ma të sa najsë të kanë. Për i kënej. Qitoja u sjell, do me thonë, 35 euro nota për 4 persona në hotel Jaho në Spilemiq. Tash, për ndryshe, unë e visore, Berati, jena të e bu një udhëtim për gjatë bregdetit shqiptar, rrëth 400 km, sot jena në Spilemiq, nesër kena me përfundu, po menej sot, gjatë orës 10-11 natës, kena me përfundu në Divjak, edhe atje kena... me bo content, kështu që sigurohuni me na bo follow krejtve nacionale në Facebook, në TikTok, në Instagram, unë jam bërim pacolli me qita mërë pashtu, unë jam gjithë në krejt platformat.